Pjesëtar të policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov mbrëm nga ora 23 deri në orën 24 kanë realizuar një aksion kontrolli në objektin hotelerik Mexico City në fshatin Forin të Gostivarit, pronë e RB nga Dobërdolli. Pas kontrollit në objekt janë ndaluar 6 femra të cilat kanë qenë të angazhuara si valltare, nga të cilat njëra ka qenë shtetase e Shqipërisë dhe 5 të tjera shtetase të Maqedonisë. Që të 6 femrat janë arrestuar dhe mbajtur në stacionin policor të Gostivarit, ndërsa më pas 5 janë lënë të lira përderisa shtetësja e Shqipërisë, 27 vjeçaria me iniciale ET, është mbajtur për shkak të keqpërdorimit të qendrimit turistik në vend dhe punës ilegale, pas çka është dorëzuar në sektorin për kriminalitet ndërkufitar, migracion të huaj dhe riadhësim për procedurë të mëtutjeshme. 58 vjeçari me iniciale NM nga Gostivari dje rrethorës 17 ka denoncuar vjedhje të pjesëve të një transformatori në vendin e ashtu quajtur Vrbenski Manastir, pronë institucionit publik Ilinden, pushimorja e fëmijëve Bunec, e cila vjedhje ka ndodhur në periudhën kohore mes datës 12 dhe 17 të këtij muaji. Deri më tani persona të panjohur fillimisht janë gjitur në shtyllën e lartë 5 metra, në të cilën ka qenë vendosur transformatori, të cilin e kanë demontuar, e kanë lëshuar në tokë, kanë hapur kapakun dhe nga brenda kanë marrë disa pjesë bakri dhe më pas pa u vretur nga askush e kanë lëshuar vendin. Është kryer hetim dhe po punohet në zbulimin e autorëve të kësaj vjedhje, si dhe në vërtetimin e vlerës së përgjithshme të gjësendeve të vjedhura. Në qendrën urgjente në Gostivar mbrëm pas mesnate, është sjellur personi me iniciale MM 45 vjeçar, i cili ka konsumuar 15 lloje të ndryshme të medikamenteve mjekësore. Pas marrjes së ndihmës së parë është dërguar në klinikat e Shkupit, janë marrë masa për zbardhjen e plotë të rastit. Dje rrethorës 12:56 vjeçari tetovar me iniciale VP i punësuar në firmën për mirëmbajtjen e stacioneve bazë të Telekomit të Maqedonisë në stacionin policor të Grupçinit ka denoncuar se nga nëntori i vitit të kaluar deri më 17 prill të këtij viti, persona të panjohur kanë vjedhur në bazën në fshatin Sallaref, ku pas dëmtimit të kontajnerit kanë marrë një akumulator dhe 150 litra naftë, duke shkaktuar një dëm të përgjithshëm prej 40.000 denarëve.